Këto janë disa momente që nuk harrohen lehtë. Dhe me vajzat e mia, disa vajza që ishin pjesë në event. Nuk janë të gjithë skuadra, nuk janë të gjithë vajzat, sepse për shkak të kohës ju deshën të largoheshin. Nuk ka gjë më të bukur, kur i uron, kur i përqafon, kur ato besojnë tek ty dhe ti nuk din se si atyre t'ia shpërblesh. Thjesht duke qëndruar, thjesht duke i dhënë një këshillë, thjesht duke i parë në sy, e kupton se sa e rëndësishme je ti për to, sa e rëndësishëm është ky rrugëtim dhe sa e bukur është të punosh me një komunitet ku të gjitha ka një qëllim, të ecim përpara, të ecim dorë për dore dhe të mos jemi të varura nga askush. Ne jemi të forta, ne ia dalim, thjesht na duhet një krah i ngrohtë për të shkëlqyer në rrugëtimin tonë. Nëse dhe ti dëshiron të jesh pjesë e skuadrës tonë, atëherë na kontakto dhe mund të bëjmë një bisedë së bashku, që në të ardhmen të ecim të gjitha së bashku drejt suksesit.